Filojm tani biseda tona të përditshme. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i dashur zoti gazetar Bashkim Hoxha. Urdroni. Sot dëgjuam të gjitha gazetat nëpërmjet jush ku Lulzim Basha, njeriu më mos mirënjohës, largon Salim Berishën nga Partia Demokratike. Kjo është një veprim. Unë jam i përsekutuar politik, zoti Bashkim, dhe baba im ka qenë në burg politik, kjo është një 1926 me CV pro-amerikan dhe pro-german. Unë nuk mund të them se jam kundër Amerikës. Absolutisht jo, sepse Amerika neve në soli lirin, në soli demokracin, por Amerika, në basë Amerikës, fshie Salim Berisha. Salim Berisha në 90-ën përmbysi komunizmin. Salim Berisha e futi Shqiprinë në ekonominë e tregut, nga ekonominë centralizuar, e kooperative bujësore, e ku e dihun, që merin vezë me radhë shqiptarët, vinë në radhë, Salim Berisha e futi në kapitalizm, dhe Salim Berisha luftoi gjithë shka që ishte kundër shoqërisë, kundër demokracisë, kundër lirisë, dhe sot Salim Berisha shpallet në ngrata, dhe mua më vjen keq nga ky Lulzim Basha, që Lulzim Basha është njeriu që e vuri Salim Berisha atje, e bëri Salim Berisha dikush, dhe ky mos më njohës sot largon Salim Berishën nga të gjitha funksionet e Partisë Demokratike. Por nuk e ka të letë Lulzim Basha, sepse Partia Demokratike mban emrin e Salim Berishës dhe jo të Lulzim Bashës. Prandaj unë si qytetar i thjeshtë ndjehem shumë i shqetësuar kur shikoj dhe dëgjoj këto lajme kaq monstruoze në Shqipërinë sot. Por mbrapa kësaj skene shihet vetëm Edvin Krysaq Rama dhe asë kërkush tjetër. Edvin Krysaq Rama kërkon të bëj hakmarje, sepse Salim Berisha përmbysi komunizmin në 90-ën dhe sot në 2021-shin ky klysh i bllokut që ka emrin Krysaq, Edvin Krysaq Rama, po kush është Edvini? I biri Krysaqit që vari Hafzinelën në Litar. Kush është Edvini? Nipri Spiro Kolekës. Spiro Koleka ishte njeriu më afër Enver Hoxhës, më afër një krimineli, më afër një vrasi. Enver Hoxha e mbylli atë dheun me tela, me gjemba, me burgje internime. Dhe ne përndjekë politik nuk duhet heshtim për balë këtyre sloganeve të frikshme. Sepse Edvin Rama soli rilindjen, rilindjen dhe të thot rikësim të komunizmit në Shqipëri. Qartë. Prandaj, duhet që non grata dhe të shpallur Edvin Krysaq Rama dhe jo Salim Berisha, njeri u lirisë dhe i demokracisë. Po. Faleminderit. Vazhdojmë të presim telefonatet e tjera, po ju lutem kushdo që të marri të përmbledhi mendimin brenda 2 minutave, sepse kam mjaft kërkesa për të hyrë në emisionin tonë. Urdroni. Bashkim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Njëherë të urosh ne, sepse që jam mirë, mas lejes, pushimeve. Faleminderit. Tashi të lutem, se dëshëm e ka dy ligje të më të marë pahalet dhe jona, se ne kene për të ngjire 700 ideja popullë gazet. Me unë jallën për hoxë, me ngju, që sa i tha ka Shqipëria për 200 parti që janë Shqipëri, a i dhe më thonë kajdo në kështë vërët vetën. O si ka mu si, thotë, si kisha unë ka që ta, sa ka sotë Shqipëria. Ta një problemi në gjithë. Kër në gjërë Europë, që memoria, është gjë e madhe, këto dërdimen që i qujën, dërdimen politikë, kër s'ka memoria, dhe në 9 vjetën e këtej, imaginojë si mund kërën pari 100 vjetës. Ju e dini mirë, e sigur që e di, unë i kam të sa leta se miku im, Guru Zeneli, orë tjetë mirë, tjetë me shnetë mirë, kam të sa dokumenta unë, kur isha në punë atëherë atë ku isha, që kam i vendim bërës politike, që me vendim bërës politike është ju përrejshme në Shqipëri. Dhe s'ka heqë Ramizalia, me i heqë testë e partijës punës së liberishës, kush ka qenë afra Ramizë dhe dhimija të punë. Dhe të thush që ka sjellë demokracinë së liberishës në Shqipëri, kur o bonë kryetar partijë e 92-shin, edhe si është bëhe, tjetër, është njësori tjetër e punë, po mirë është këto i starët, këto mirë është që njerëzit shqiptarët të shofin
këtë derë e shtëpisë, më qetësojnë punët e veta, se politika është, domthonë, për ne kanë bërë çe politikanë të Bashkimit duke ne 30 vjet. Nuk e harroj sot kem frymën 2003-shin, një miku im, italian, jepte mësim këtu në Tiranë, këtu te huaja. I tha si duket Shqipëria, tha shumë mirë, tha vetëm se ka dy gjëra, tha që si ka bota. Hëj tha shumë, tha në gjithë botën, tha politikanët merren me politikë, njerëzit ta merren me hallet e tyre, në Shqipëri tha njerëzit merren me politikë, tha politikanët e tyre bëjnë biznes. Tha në gjithë botën, çdo njeri tha shef, ke dhe shtëpisë e mrena, ne tha shohim çfarë po bashkimi i shtëpive. Ne thonë, po shohim të dyja që i kena të trashëgu, nuk heqim dot ne. Ne nuk heqim dot bashkim në frontin e lagjat. Tash i dalgë dyta. I bëj thirrje SPAK-ut. Se ka ustallar, ka ekspert, pajtë një njofë sa unë që kanë hyke i BGH-e njofë mirë, janë mi gjeme ekspert, ti shtrëngohet o shëhes, Ardian Shëhes, sepse nga ti, i pari, ke unë që kam i biznes, ke gjithë në rrabë, o shëheja i fut në sistemi, nga sistemi, ja, jo ke fatura, jo ke aji matis, aji që vjetë matë dritat bashkim, nuk ka si lojinati më ty, aji sa thotë sa hati shkura dhe, i fusin nga sistemi, në ndarë i me thote me nonë në gjithë të qiti le bosht e veta, ti nuk ke punë me le bosht e mija, në qofë se unë haqëve 5 milion lek drita, si kam pagujt të osheja, qa bosht i keti me pagujt mijat, se po përmë nësot. Se ju menori që është zgjedhur kjo skem për të paguar humbjet? Po ta garantoj që unë kam një që punë në ty. Qartë. Në gjithë ministrit ka bosht e në gjenë në osheje, dhe qa punë osheje, që s'ka që po ministrive, në sistem, flasë në sistem, ati i kësë vjërë dhe që në sistem, fatu në. Ja, po të bashkim ojë si kilovat, që mos të ndijeshti, mos të japë shalë që të atë bori, sigur edhe 50 kilovat në të vëtë. Qërë, mirë në shqiptarët të heqin dorë nga këto që në kanë morë pengë 30 vjetë, që e kanë bo këto të gjithë politikantë, majtë e djasë, që e kanë bo këti veni për 30 vjetë, që e kanë bo asit leri, në 22-shin. Qërë, shofim punë e vetë, halin e vetë, se jonë gjithë ku thre që meti, jonë gjithë me kada maj papunë, janë gjithë me... Shqipë halin e vetë, të rrë gjithë mjatë përshqipë. Falemderit, vazhdojmë të presim telefonatët e tjera. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Ju lutem flisni. Do flisni apo jo? Po, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, flisni. Uroj shëndet e punë të marrëset, pasa marrë pushimet për mirë. Faleminderit. Po, në lem përshtypje disa parapolsa aty, kuptoni sigur Sali Berisha është një fenomen edhe një profeti, kushe di kësa i njeri pas dhe mësushëm. Unë nuk e marrëve, nuk e kuptoj, që ka berë Sali Berisha? Themeloj partit demokratike, po nga eri Sali Berisha që e themeloj partit? Nuk eri nga i sistemi diktatoriala ere me ato brimose që eri ati dhe jështë me studentave, po presa studentat që bërë në revoltën a ere për ndryshim sistemi. Qarë, po janë 30 vjetë në 30 vjetë kontribute? Sa, pa mirë, që si që beri që beri partit demokratike e themeloj tjetër vë Eduard Selami, kryetari partit demokratike. Ta shi, pa që ka vështirësi e madhe për ta sëpësuar Sali Berisha nga politika. Po nuk e di popullis shqiptar, atë nuk e beri, asë Edi Rama, edhe ta shi a i kryon u rejde për Edi Rama, në apëtje dhe një njëri do mësën që ka të brimosura ato kundështimet e një njëri u një drejtusit për një partijet tjetër, si ku e ka berë. A i atë në grata e beri shtetë e bashkuarat Amerikës, nuk e beri asë partit politike këtu në vendat. A i haqe ka mbushur kubën sa e ben ata në në grada, e ben familiarizmile, nuk ben saliun. Për mendimin tim edhe shumë shqiptarve, zonja Berisha është verë kopë, se s'ka asë një farfajet, se gjithë ajo na, e kuptojnë kushtet të tjerë, po saliu ka meriton për e të në në grada. Qartë edhe me në në joj. Në dëtyrimis duhet të rriqet me ndere, cilë të akses dishe të rekjur vetë në politika, të hapi rrugë të të rinjve, të tjere, të jesi Shqipëria për para, të bashkëpunoj partit politike, jo në këtë forum që a i kryon akoma revolta, ja pasa 5 vetë, pëse me 5 vetë ati do përmysë pushtetin, do të imash partin demokratike, që është një person kalizmatik,
ai dush të rikë, të të rikë vetë me ndere, me lezete dhe të ambyllë të të gjerë. Unë i falemderoj. Ato, ai, ai sistem u pasurua në këtë sistem, të ashi lerva të tjerëve stafetën dorë. Po, unë, miru pasim bashkë. Miru pasim bashkë, për ne kemi mjaft minuta për të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Atëherë, këtë që bëri Lul ka dje, duhet a kishte bërë vite për para. Pra është i vonuar, thonë jo? Shumë i vonuar, shumë i vonuar. Dhe një gjë tjetër i lejmë këtë punët e politikës, sepse le t'i bëj politika. Dje, për të bërë një tampon, na kërkuan 60.000 lekë. Një tampon i shpejt, si është ai tamponi që bëhet. Testi i shpejt, po. Testi i shpejt, 60.000 lekë. Kur në Itali, jo më shumë se 20 euro të kërkojnë për këtë tampon dhe për të lëvizur i ashtetit. Qartë. Po, është një ankesë gjithë qytetarve, një vëzhgimi gjithë qytetarve, çmimet e larta të tamponeve tek privati. Urdroni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po shoku gazetar, Shqipëria ka 31 vjet demokraci. Ç'a demokraci është kjo? Po mirë, tani më fal zotri. Ju folët edhe dje, ti lëm hapësirë të tjerëve. Jo, nuk fol dje. Po folët edhe dje dhe para dy ditësh. Po jo, unë kam 30 vjet. Po jo tani, ti lëm hapësirë të tjerëve. I lutem atyre që marrin për ditë, ja, duke folur për ditë, nuk i lë rast sot që ndoshta mund të ketë një gjë të rëndësishme për të thënë. Urdhroni. Alo. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Ulni zërin e televizorit dhe komunikojmë normalisht. Alo. Presim dikë tjetër atyre që zbaton këtë kusht teknik. Urdhroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Mu ndëgjoj, nuk më shqetëson kjo çështja e Berishës që të bëhet një problem ndërkombëtar nën Grata. Sa më shqetëson çështja e demokracisë në Shqipëri. Po. Unë nuk e di a ndjeti qetë në botë në emshur me hati Harry Fulc, se si pasarësit e Harry Fulcit përkrahin pasarësit e në Verhoqës në pushtet me drejtu Shqipërinë. Që partia në Verhoqës duku Harry Fulcin nga Tirana dhe vrau dhe bashkëpunëtorët e ti Kol Kuçalin dhe Loni Adamin, dhe tani nuk e di a ka qëtësi shpitore Harry Fulc në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur shikon që trashëgimtarët e Harry Fulcit përkrahin partinë staliniste të nënverhojës. Kjo është problemi i madh i demokracisë shqiptare, është problemi i stalinizmit, se këtu është rikthy stalinizmi në Shqipëri. Nuk është problemi këtu i një individi si Sali Berisha apo një tjetri. Dhe kthimi i stalinizmit në pluralizmin politik është shkatrimi i demokracisë shqiptare. Dhe për këtë shoqëria shqiptare po vund sot shumë. Në qovë se në Shqipëri nuk do dënohet stalinizmi i Enver Hoxhës, por do glorifikohet e do publikohet çdo ditë, ne do t'u lajmë brezave jo demokraci, po si krijohen diktatura. Kjo më shqetëson si qytetari këti vendi mu. Qartë. Në shqetëson këthimi stalinizmin politikën shqiptare. Pra ne shqiptarë duhet luftojnë për drejta delirit e tyre dhe as pak të merren se si të glorifikojnë stalinizmin dhe pasarësit e atyre që përzun Harry Fulcin edhe vran mbi 7.000 shqiptarë edhe sot mas 30 vjetësh çdo heshtje politikë shqiptare është se mbi 5.000 shqiptarë janë varë dhe janë zhdukur. Se si familjet shqiptare akoma kërkojnë eshtrat. Ky është turp kombëtar. Ky është stalinizmi shqiptar. Nuk është problemi politik bërje hiqet njëri apo vehet tjetri. Pra ne shqiptar, demokracia nuk pret. Ashtu si shtote Paratis Adiç në një analizë shumë të mrekullueshme ish drejtori zërit Amerikës, Fran Shkreli. Demokracia nuk pret. Para arsye se në Shqipëri sundon stalinizmi. Ju faleminderit për kohën që më. Faleminderit edhe ju që sillni mendimin tuaj ashtu siç e keni. Vazhdim të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdhroni. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni.
tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Urdroni. Alo. Urdroni, ju lutem, flisni. Zoti Bashkim? Po. Ju lutem flisni, mos dëgjoni veten televizor se ngatrohemi. Flisni, zotri. Zotri, do flisni? Sa duket ka një keq kuptim teknik personin anën tjetër të telefonit, atëherë ne presim një telefonat tjetër. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdroni, lutem flisni. Jam një banore e fshatit Qyqen Mallakastër. Cili fshat? Si quhet fshati? Fshati Qyqeni Mallakastër. Po. Është pak i dëgjuar, por që ka shumë problem rrugën. Po, rrugën që e lidh me rrugën kryesore, me rrugën nacionale. Po, me rrugën e Ballshit. Sa kilometra bëhet fjalë? Nuk sti fix, por bashkia Ballshit ka bërë tani një rekonstruksion së fundmi. Ha, ka bërë rekonstruksion e rrugës, po? Dhe unë njoftoj të gjithë ju gazetarëve që vini ta shikoni se si është bërë ajo rrugë. Pse si është bërë? E di vetëm bashkia atë. Po ne tregoni edhe ne si është bërë, është lënë përgjysëm, është bërë keqja, është bërë ngushta, çfarë? Është bërë shumë keq. Po çfarë nuk shkon atje? Nuk shkon se kanë hedhur çaku, po? Sipër dhe pa e ngjeshur, pa bërë kanale, pa asgjë. Po është marrë në dorëzim nga supervizorët? Po, unë ju falenderoj dhe juve që sillni problemin që shqetëson komunitetin tuaj. Urdroni. Mirëmëngjes, bashkë. Mirëmëngjes. Respekte. Urdroni. Lulë Baza është tremë shumë nga presioni i ndërkombëtarëve nga Edi Ramës, asaj të ambasadorës amerikane. Lulë Baza ma mjetë panohë dhe të hiqin e vetë, si burët. Unë për bëjtë të hiqin e vetë, se li Berisha nuk e përreshtojë. Se ka merita e, pa vërstisit që se s'ka njëri pa kapime. A e nuk ku bote kjo punë. Ma mi të bote të rrëgjën e vetë, sa bote për Berishën. Pa ne, partijet dhe vërti jo u shkërmoj fare me, në mete shkatrojët fare, parë sare dhe aje partijin vete, dhe po të edhe të same sare dhe same lullin, i bote kjefi hasmit, kështu nuk shkoj kjo punë. Pa ne, ka po ka bimi matë mod, që është mund shumë me Berishën. Berisha është lider e kësaj pune se ka merita pa mërësis si ka nalë situatet, po nuk është gëta ropë të ki. Në regullë, bashkë? Qartë, me ndimi juaj, maruat. Vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë më gjesë. Ka pa e të rëshë i ta. Urdroni, ju lutëm. Ju lutëm flisni. Një më gjesë, zotë i bashkë. Mirë më gjesë. Tani gjithë e kuptojmë se ku qëndron Hilja, grupi Sorosit në Shqipëri është shumë i fuqishëm, dobingu në Amerikë ka shumë fuqishëm, dobingu i Sorosit në Amerikë në përkrahjet grekëve dhe sërbëve dihet, nuk po them, më falë për shprejhen, klyshtë e Sorosit në Shqipëri janë përhap të anonci metastazat e kancerit, e kanë bloku Shqipërin, dhe kundërshtari numër një, i Sorosit jetë e Sali Berisha. Si kja bëjmë, ta heqim Sali Berishën, arritën qëllimit, por e kanë shumë gabim. Populli e njeh kush është Sali Berisha, e dim se sa ka punu, se si ka punu, edhe na vjen shumë keq për Lulzim Bashën, i cili dhe ai pak a shumë ka hangër me rrugën e Sorosit, se ka quaj me studime atje në Hollandë, edhe jo më largë se para dy javës, tre javë nuk janë, në kompleksin e Elvis Roshit në qeret Kavajës, kemi parë dhe jemi mundu ta filmojmë dhe s'na kanë leju zonjen Kim, duke hangër drejt në kompleksin e Elvis Roshit, me kryetarin e Sorosit në Shqipëri Ilvataren, me tjamen dhe me motrën e asaj. Më ka ardhë shumë keq dhe kam thënë sa poshtë paskara ambasadori amerikane në Shqipëri. E përshëndes Besim Dregjonin për ato fjalë që tha për aktivistët amerikan që kanë ardhur në Shqipëri. Që nga Eriksoni, ju e njihni mirë se e keni lexu, të harifun si e kompani gjithë që kanë luftuar për të ndihmu Shqipërin. Të përkrasit e Amerikës në vitet 90 që Sali Berishën e morën dhe e çu në shpinë e bardhë,
i vetmi president shqiptar, a kryeministër që ka taku 5 president amerikan dhe sot dhe ka kundër Amerikës Kalibrisha, kjo është shumë absurde. Unë i bëjë thirrje këtij populli, shikoni vetëm qeverinë si e ka ngrit Edi Rama. Vetëm me vajza e me gra të shkatrume, nga familja, nga zonë. Megjithatë, Sali Berisha është lideri i Partisë Demokratike, Lulzim Basha ka bë gabimi fatal tjetër së tij. Miropashim Bashk. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Presim telefonatën tjetër. Urdroni, lutem. Ju lutemi, qëndroni në linjë për të vazhduar bisedën tuaj pas pak. Your call. Nuk e di ç'ishte ky mesazh i çuditshëm që doli. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Sa duket... Urdroni. Ju lutem flisni. Ju përshëndesim. Përshëndetje. Ju përshëndesim. Përshëndetje, pra flisni, hyni në temë. Mor... Ulli zërin e televizori se do ngatërojni dhe më tej. Mor, atë bëj një çudi, mor, zoti gazetar. Për çfarë? A thu... Sali Berisha 8 vjet na qenë të gratë ne, a 8 vjet nuk kanë pushtet. Tështë e kina qenë të gratë ne që të merëm në Sali Berishën, dhe hi apo zdë hi, dhe mund apo zdë mund. Por e qarë boni ki për 8 vjet, dhe tështë e lete, po që i dhe nabëj ki, rëp Allahu, e në 4 tjera, që 8 na më shpirtin të 8. 8 vjet ki 8 letë si agetit e senisave, 8 vjet ki 8 letë si agetit në rrugat. Që 8 vjetë kësë moni kurzhon, me tërsej me të mërën me Sali Berishën, dhe jetë ashtë jetë parlament. Qa për të duhet me anë ashtë Sali Berishën parlament? Qa po kjojë, qa po kjojë që është në pushtet? Qartë. Shreth një orë të ishtë në shokë gazetarë, shreth një morë, shreth një sërë, se morë bëshefët popin, e putët popin. Unë ju falem në rejë... Dhe jetë Sali Qartë edhe në nënvizimi që bënë ju, unë ju falenderoj që si në këtu të që mendoni, vazhdojmë të shvizojmë dhe këto pak minutat të tjera që kemi në dispozicion për ditër në sotme. Urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, Bashkim. Urdroni, lutëm, flisni. Unë se kuptoj pëse janë kajtë një ndinjurë këta njës për Sali Berishën. Nuk e di në këto që a bërë Sali Berishën, mërë zotëni. Sali Berisha mori avionet, nga veriu i qojnë jugë, bombardoni jugun. Pilotët morën avionet i këni Sali, janë sot e kësaj ditë në përbot. Iku kjo. Gërdesin ku shë bëri, njësi i janarin ku shë bëri. Por e disat disë nuk arrit të kuptoj, nuk arrit të kuptoj, që do këj popull ma, që do. Leqano Boqi, thot jam kundrë, ka të brekjes kundrë Leqano Boqi. Prusje e rafi biznesmenin Elbasan, po i vëllëve celulari me patrupsin më të madhe, Lulbasa e bëri deputet. Kanë shumë të drejtë, në ka vjetë, në ka shkatru, në ka bërë, shumë ka dhe në gjë pa bërë. Unë nuk arri të kuptoj, nuk arri. Që mri e gjithë poblë të zemë parlamentin e mos kalena të zarbo të shumë parlamentin, nuk ka fityrë ma. Që i ka bërë të gjithë njëzit më të ndekë i ka bërë lavire bulevardi kjo kësu. Kusë është aji më ti, kusë është aji? O popull, i sritë i mandjes. Faleminderit që më dëgjove. Kaçi kam për sot bashkë. Ciao. Vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zonja para folse. Po. Është shumë e kënaqur me pak nachur me zotin Berisha. Me ata pasardhësit e Enverozhës është e kënaqur. Nuk diskutojmë hallet tona ore bashkim që çfarë heqim. U ngritën të rrushimet. U ngritën ilaçet. Me një pension 100.000 lekë të vjetra. Po ajo akoma diskuton si që moti sekretaret e partisë, si që moti brigadieret. Akoma ato diskuton ajo zonjë. Ka që kënaqur është. I ku Berisha ka 8 vjetë, e është kjo zotëria i gjatë, që asë një kryeministri në tërë botën nuk vishet si pune këti si një palaco.
nuk vem dot vënë në furrën e bukës, se të tëra bukët, të tëra ushqimet janë të ngritura. Nuk dim nga t'ja mbajmë. U bëm rezil me fëmijët që kemi jashtë, na dërgojnë një 50 euro ose se nuk në harrim pensioni. Vem në dyqan marrim një kokër domate, një pipeke dhe një kastravec të bëjmë një sallat, kalojmë vakti. Ajo më diskuton si sekretarët e partisë me Rozhës. Akoma me këto të merreni. Qartë. Nuk vem dot me një zyrë të kërkojmë një të drejtën tonë se na shporosin. Se na kanë vënë një patronazhistë se e di se me kemi qenë edhe me kë jemi. Pa pikën e turpit të diskutojmë. Faleminderit zoti bashkim. Faleminderit edhe ju që sillni ju mendimin tuaj, shqetësimin tuaj. Urdhroni. Mirëmëngjes bashkim. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Jo, dëgjojmë, flisni. Po mirë, këta që marrin telefon në komunitetin ku jetojnë, kanë halle, kanë shqetësime, kanë probleme këta? Si pas ka zënë gjumi natën për largimin nga grupi parlamentari për PD-s Sali Berishës. Nuk shikojnë çmimet që po rriten këto problemet e tjera. Qashu, po që pak dhirë kush flasi për Berishën. Po në djallor, Berisha, Rama, Basha, Kryemalli, gjithë në djallë vafshinërë. Kanë halle të tjera këta. Dëgjova një zonjë aty që foli poplë shqiptar. Ore, në emrin tim flas vetun, numrin e ekrane, kam marë flas. Është fjale madhe të flas në emrë të poplë shqiptar. Pse, kush jetimej? Që në më delë aty më thua mua ndi në emrë të poplë shqiptar. Flas vetun. Pra na njerëzit shikojnë t'i lenë këto, si që thashtë dhe në fillim në djallë vafshin të gjithë. Shikojnë një halë shqesime dhe probleme që kemi, që më nga shqesojnë për ditë. Buka që po rritet, karburantet po rritet, të gjitha po rritet në ushimet. Ne gëhemi që në mëgjet gëhemi dhe ngrysemi me Berishën, me Ramën, me Bashën, me Ilir Metën, me këta. Në vend të qikojmë halët tona. Qartë. Përshëndetje bashkim, të uroj ditë mirë. Faleminderit dhe me këta urim gjithë të mirët, përfundojmë edhe për sot bisedat e këti mëngjesi, ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.